Votat në 6 mars i kishte Bushati. Apo jo? Po, për Ballë kishin Partinë Socialiste. Edhe Barspain. Jo, për Ballë kishin Partinë Socialiste. Këte ishte Barspahia. Po. Barspahia fitoi. Pa votat e Bushatit, ato ishin Bushatit. Dakor, dakor. Pa votat e Bushatit fitoi. Po pse se erdhën tani? Tani, dhe ka një problem. Tani opozita, pjesa tjetër e PD-s nuk kishte kandidat. Pjesa më pjesa e Partisë Demokratike në Shkodër nuk nxorri kandidat sepse ran dakord me Barspahin, ato vota dhe ato mbështetës Bushati vet. Ka mbështet kandidaturën e tij përballë Partisë Socialiste. Se nuk dolën. Tani pyetja këtu është, ore këto të Partisë Socialiste, çfarë ndodhi në 8 muaj në Shkodër? U kap me një vrasje Barspahia që ndryshoi me 48.5% vota elektorale. Po përgjigje që duhet ta jepni ju. Jo. Se njeriu ka dhe logjikë politike. I nderuar, unë sfidoj juve dhe çdo analist politik në Shqipëri, po në gjithë botën, të japi një rast të vetëm, një rast të vetëm, jo si në Shqipëri që ka ndodhur në 10 raste. Që ka ndodhur në Kamës, ka ndodhur në Shkodër, ka ndodhur në Kukës. Një rast të vetëm që ndryshon vota me por marrim po e bëjmë me përqindje me 52.3% në Kamës, sepse ka ndryshuar me 22.000 votues. 22.000 votues nga 45.000 votues në total. 22.000 votues nga 45.000 votues, pra 52.3%. Dhe rasti i Shkodrës ku ka marrë një superkthesë. Superkthes Partia Socialiste në 8 muaj që s'ka ndodhur një gjë, dhe të gjitha këto duke qenë në pushtet prej 10 viteve. Tani çka ka ndodhur Shqipërinë në 10 vite? A ka qeverisur këta? Jo. Ka rënë votuesit. Nuk ekziston. Tani më thoni ju mu, po paska punuar keq Barspahia, po në gjithë Shqipërinë, tu 10 vjet ministra në burg. Një sekond, prit pra ta mbaroj unë. 10 vjet tu ministra në burg, deputet burg. Po s'paska reagim për këta fare? Po e vërtetë, kjo është pyetja këtë. Po nuk është pyetja, kjo rezultati e vërteta është kjo. Rezultati i zgjedhjeve në Shqipëri është 1000 herë provë më qartë e vjedhjes se sa edhe vetë këto video që unë për ju nxjerrë.